Një djalë rreth moshës 12-13 vjeçare është goditur rënd nga një makinë që po lëvizte në rrugën Adem Jashari në Shtime. Menjëherë në vendin e ngjarjes ka ndalë policia e Kosovës dhe ambulanca e qytetit. Numri aksidenteve është rritur në mas të madhe përkundër thirrjeve të vazhdueshme të policisë së Kosovës për të respektuar rregullat e komunikacionit. I nominuarin nga koalicioni PAN për kryeministër të Kosovës Ramush Haradinaj në një intervistë për RTK-n ka thënë se Kadri Veseli është kandidati vetëm për kryetar të kuvendit, pasi është person serioz, ka përvojë, ka udhëhequr kuvendin për një mandat dhe ka mësuar shumë gjëra. Ramush Haradinaj ka thënë se PAN-i ka fituar votat dhe është një dallim i madh i numrave mes të parit dhe të dytit dhe është e parakoshme të tentohet të formojë qeverinë vetëvendosje pa e provuar këtë së pari PAN-i. Haradinaj gjithashtu ka shtuar se ka qenë njeriu më i afërt i ish presidentit historik Ibrahim Rugova dhe është më se normale që vajza e tij Teuta Rugova të votojë atë dhe është jo normale presionin nga LDK-ja që bëhet ndaj saj. Nuk ka shumë alternativë. Kjo është një tendencë që ta bllokojnë me krye parlamentarin, pasi e din që qeveria Haradinaj do të formohet. Mos të mashtroj vetëvendosje për një qeveri pa PDK-n, sepse unë u jam ofruar atyre dhe shoqërisë civile me një ofertë të shkruar, por ata nuk kanë dashur. Dhe kjo që po bën vetëvendosje është vetëm një mashtrim, ka thënë Haradinaj. Deputeti i Nismës për Kosovën, Bilal Sherifi, ka bërë me dije se në takimin e së premtes që është mbajtur në mes të përfaqësuesve të partive politike, në të cilin ishte i pranishëm edhe kryesuesi i seancës konstituive, PAN-i dha një propozim për tejkalimin e kësaj situate. Në një intervistë për gazetën Epoka e Re, Sherifi ka thënë se PAN-i ka shprehur gatishmëri të bëjë kompromis duke hequr dorë nga kandidimi Kadri Veselit për kryetar të kuvendit për të propozuar një kandidat tjetër, me kusht që lëvizja vetëvendosje dhe koalicioni LDK-AKR Alternativa ta votojnë Ramush Haradinajn për kryeministër. Ai ka treguar se këtë ofertë lëvizja vetëvendosje dhe koalicioni LDK-AKR Alternativa do ta kenë në dispozicion deri më 9 gusht. Sherifi ka thënë se vetëvendosje dhe koalicioni LAA nuk kanë koalicion sikurse në 2014-ën. Meq nuk arrin të bëjnë majorancën vetë, po dëshirojnë të pengojnë konstituimin e kuvendit duke e penguar zgjedhjen e Veselit krye parlamentar, është shprehur Sherifi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe subjektet politike po vazhdojnë përgatitjet për zgjedhjet lokale, të cilat do të mbahen më 22 tetor, përderisa këtyre të fundit i mbeten edhe 18 ditë kur përfundon koha për aplikim në KQZ. 22 gushti është data e fundit kur subjektet politike do të vendosin nëse do të hyjnë garës për zgjedhjet lokale, si të vetme apo në koalicion. Zëdhënësi i KQZ-s, Valmire Lezi, ka thënë për Agjencinë e Lajmeve Kosova Press se afati i fundit për dorëzimin e aplikimeve për të certifikuar për pjesëmarrjen në zgjedhjet lokale është 22 gushti. Deri në këtë datë, subjektet politike duhet të dorëzojnë listat e kandidatëve për kryetar të komunave dhe për asamble komunale, ka thënë ai. Sipas tij, deri më tani në KQZ nuk ka ndonjë aplikim të përmbyllur. Sigurisht se ka pasur interesim lidhur me kushtet të cilat duhet të plotësohen për të aplikuar, tha Elezi. Ai shtoi se përgatitjet për zgjedhjet lokale janë duke shkuar sipas dinamikës së parapar. Borxhi publik i Kosovës ka arritur shifrën e përgjithshme prej 1 miliard eurosh, duke u dyfishuar pothuajse gjatë 3 vjetëve të fundit. Në dhjetor të vitit 2014, kur u formua qeveria Mustafa, borxhi i përgjithshëm i vendit ishte 582 milion euro. Nuk kanë kaluar as 3 vjet të plota dhe sot borxhi i përgjithshëm ka arritur shifrën prej 980 milion eurosh. Qeveria aktuale këto ditë të fundit të qeverisjes i ashtoi vendit edhe 34 milion euro borxhe, përmes dy marrëveshjeve që arriti me Bankën Botërore. Të mërkurën, ministri i financave në largim Abdullah Hoti nënshkroi me Bankën Botërore marrëveshjet për kredi për realizimin e dy projekteve të identifikuara si primare nga qeveria e Republikës së Kosovës. Projektin për konkurrueshmërinë dhe gatishmërinë për eksport dhe financimin shtesë për projektin për bujqësinë dhe zhvillimin rural, shkruan gazeta Zëri. Edhe këto funde të siguruara janë kredi që Kosova duhet i kthej duke u bazuar në marrëveshjen e arritur. Martin Shkreli, i cili ndryshe njihet edhe si shqiptari më i urryer në botë, është shpallur fajtor për 3 akuza nga gjykata e Brooklynit në New York. Me vendim të jurisë, Shkreli është gjetur fajtor për 3 pikat e akuzës. 2 akuza kanë të bëjnë fajtor për mashtrim me letra me vlerë dhe një për mashtrim. Prokurorët e akuzuan Shkrelin se kishte marrë në mënyrë të paligjshme para nga kompania e tij e banave për të paguar investitorët në dy fonde të dështuara që ai menaxhonte.
por mbrojtja këm ngul se investitorit kishin marë parat e tyre, madje kishin dalë me shumë fitim. Pas shpalljes së tij fajtor, Shkreli mund të vuaj dënimin prej 20 vite burg. Shkreli u bë shqiptari më i urryer në botë pasi bleu monopolin e një ilaçi jetik kundër sidës dhe kancerit, i cili brenda ditës rriti çmimin nga 13 në $750 për një pilulë të vetme, duke shkaktuar zemrim ndaj tij në tërë botën. Transmeton Kosova Plus.